Nga Pashkovasa, Bardha e Temalit. Shtëpia botuese Naim Frashëri. E përktheu nga origjinali Sotir Caci. Pjesa e parë. Jemi në vitin 1842. Skena e tregimit ton hapet në Shkodër, në kryeqendrën e Shqipërisë së Veriut. Autori e di fort mirë se përshkrimet të lodhin zakonisht dhe ka shumë rrezik të bëhen të mërzitshme, përveç se në dalshin nga pena një shkrimtari të shjuar. Megjithatë, nuk na u duke mundur ta hedhim lexuesin kështu menjëherë në një vend që ai nuk e njeh fare, e për cilin ndoshta s'ka dëgjuar kurrë as edhe një fjalë. Prandaj po japim këtë shkurt historinë e këtij vendi, nga e cila ai do të mund të krijojë një ide sigurisht jo të plotë, por të mjaftueshme dhe të domosdoshme për të hyrë brenda ngjarjeve që do t'i tregojmë e që janë parazgjithash një paraqitje besnike e dokeve dhe zakoneve të Shqipërisë në kohën ku e kemi vendosur veprimin ton. Shkodra është qytet shumë i lashtë. Atë e përmend Plini, i cili përmend madje edhe emrat e fisëve të ndryshëm që e rrethojnë. Vërtet se që prej asaj kohe këto emra kanë pësuar ndryshime të mëdha, mirë po janë edhe sot e kësaj dite po aq të shumta e dalluara sa edhe në epokën kur Genci, mbreti i Lirisë, u shpalli luftë romakëve. Edhe Tit Livi flet për Shkodrën. Ai tregon se Genci u mbyll këtu me ushtarët e tij më të zgjedhur dhe ra rob në duart e Anikusit, pretorit romak. Genci u gabua që u zuri besar miqve të vet të qytetruar. Më mirë të kish vdekur se sa të pranonte ta shpinë në Rom për ta bërë sa më të shkëlqyer triumfin e ngatënimtarit të tij. Sikur pasardhësit e mbretit të fundit të Ilirisë t'ia dinin historinë, prapësitë dhe dështimet do ta quanin boracak. Mirë po, pas sedanit, nuk duhen gjykuar aq rrept mbretërit që nuk din të vdesin si burrat pas disfatës. Kur u nda perandoria romake, Shkodra u lidh me fatin e Romës, gjë që e shpjegon me sa duket rritin latin që ushtrojnë banorët e saj, ndërsa shumica të krishterëve të Shqipërisë së Jugut përqafuan doktrinat e Kishës Ortodokse. Më vonë, Shkodra u bë pjesë e pronave të një dere shqiptare, derës së Balshajve. Zoti i fundit i kësaj dere, i kërcënuar nga turqit, ja shiti Shkodrën Republikës së Venedikut. Muhameti i dytë pasi përfundoi shkatërimin e perandorisë bizantine, e rrethoi me një ushtri prej 60.000 vetash. Mirë po e mbrojtur nga generali venedikas Loredani, Shkodra u bë riball të gjitha sulmeve. As forca, as premtimet nuk mundën të imposhtin trimërinë dhe vetmohimin e mbrojtësve të saj. Vërtet se për një çast të shtrënguar nga uria shkodranët menduan dorëzoheshin, po Loredani arriti t'u fliste me kohë, edhe nuk i la ta bënin atë turp. Ai u doli përpara ushtarëve me krarorin zbuluar, duke u thirrur me sa zë kishte. Ata që kanë uri, le të vinë të hanë mishrat e mia, por askujt mos i shkojë ndërmend të hap portat apo të pranoj robërinë për të shpëtuar jetën. Këto fjalë heroike të prisit zgjuan guximin dhe ndezën zemrat e ushtarëve. Ata bën besë se do të vdisnin po të qenë nevoja e nuk do të dorëzoheshin kurrësi. Dhe mbajtën bejnë e bërë. Turqit humbën gjysmën e ushtrisë së tyre edhe u shtrënguan më në fund të hiqnin dorë nga rrethimi. Hareja popullsisë arriti kulmin, ashtu sikur se arritën kulmin edhe zhgënjimi e marazi i Muhametit të dytë, i cili pasi pa zhdukur nga faqja dhe u 2 perandori, edhe rrëzuar nga fëroni 12 mbretërish, nuk mundi të shtinte në dorë një qytet të vogël, të mbrojtur nga një grusht adhëtarësh shqiptar. Dështimet e një pasnjëshme që pësoi me vonë e detyruan Republikën e Venedikut të vinte në marrëveshje të bënte lëshime. Dorëzimi i Shkodrës që kushti i parë i paqes. Edhe vërtet, marrëveshja e turpshme e vitit 1479 u hapi trupave portat e një qyteti që u kishte bërë ballë me aq heroizëm e me aq lavdi armëve të tyre. Pasi e shtin Shkodrën në zotrimin e tyre turqit, që të hakmerreshin për qëndresë heroike të mbrojtësve të saj, s'lan mizori pa bërë kundër atyre fatzinjve që u ranë në dorë. Ç'është e vërteta, e drejta e luftës e atyre kohrave të larta dhe barbare i lejonte këto ndëshkimet e përgjakshme, të cilat askujt si shkonte ndërmend t'i dënonte, të vinte damkën e turpit. Po edhe vetë historia e re
a nuk na jep me qindra shembuj që provojnë se fitoria për ligj shumë tepri, dhunë e barbarizma? Një pjesë e popullsisë së Shkodrës, për të mos u nënshtruar kurrësi, sepse nuk duronte dot robërinë, u ngrit e iku në dhjetë huaj e kërkoi strehim në Itali. Një pjesë tjetër mori malet, në majat të cilave flamuri kombëtar vazhdonte të valvitej krenar dhe i nderuar. Frikacakët dhe ambiciozët hoqën dorë nga feja të parëve të tyre edhe përqafuan islamizmin për të marrë pjesë kështu edhe ata në përfitimet e ngadhnjimtarëve. Malsorët, numri i cilëve ishte rritur prej fusharakëve që iknin nga sundimi turk, nuk deshën të njihnin pazarllokun e bërë midis dogjit të Venedikut dhe sultanit. Të nxjerrë jashtë ligjit, të bllokuar atje në shkrepat ku kishin zatetuar, ata su përkullur kurrë, por qëndruan burrisht, qëndrejsa e tyre që këmbgulse, dhe ata vazhduan luftën gjersa qeveria otomane u dha si shpërblim për pajtimin e tyre një farë vetëqeverisje, e cila, duke u anjor gjitha drejtat e njerëzve të lirë, i ruante nga ndjeket dhe padrejtësitë e ngathnjimtarëve, edhe i shpëtonte nga pushtrimet që u bën turqit në atë kohë barbare të krishterëve që ishin nënshtruar. Në bazë të këtyre lëshimeve nga ana qeverisë turke, katolikët e Shqipërisë u liruan nga tatimi për kokë të çdo njeriu, haraqi nga deturimet e dietave edhe taksat e tjera publike. Përveç kësaj, ata mund të ndanin drejtësinë sipas dokeve dhe zakoneve të veta të lashta, edhe marrëdhëniet e tyre me pushtetin otoman përmblidheshin vetëm në njohjen e sovranitetit të lartë të sultanit. Për të gjitha këto privilegje, katolikët e Shqipërisë ishin të detyruar të jepnin ushtar qeverisë turke, sa herë që kjo qeveri do të ishte në luftë me armiqtë e saj. Çdo shtëpi, ose siç i thonë në Shqipëri, çdo vatër duhet të jepte një burr të armatosur dhe të pajisur më së miri. Qeveria jepte vetëm bukën dhe municionet e luftës. Pasi e rregulluan me malsorët, turqit e patën të lehtë ta shtrinin sundimin e tyre në tërë Shqipërinë dhe ta shtronin qytetin e Shkodrës e ta bënin edhe këtë njësoj si gjithë qytetet e tjera të pushtuara. Shkodra ka tani vetëm një 30.000 banor, 2/3 e cilëve janë musliman. I ndërtuar në një fushë të cilën në kufizon në njërën anë Buna dhe në anën tjetër Kiri e Drini, qyteti nuk i fal turistit asgjë që do të mund t'i tërhiqte vëmendjen. Muret e larta që duken të vrashta e të rrepta prapa të cilave fshihen shtëpit, rrugët e parregullta të shtruara keq me kaldërëm, i japin një pamje të përgjithshme jo aq tërheqëse. Në maj të një kuderine, ngrihet një fortesë të ndërtuar nga zotët e derës së Balshajve, të cilët e ndreqën dhe zmëdhuan venedikasit dhe më vonë pashallarit turq. Këta të fundit kishin aty rezidencën e tyre zyrtare. Natyra brigje, pamja piktoreske e rrethinave dhe blerimi që e qarkon qytetin si me një kuror të gjelbër, i japin si thuash një ngjyrim poetik. Mirë, po çdo gjë këtu është katëndisur aq keq, çdo gjë është kthyer aq parapa, është bërë aq primitive, çdo gjë është aq e handakosur dhe shkatruar, sa që njeriu nuk mund të ndalet pa ju rënduar zemra e pa i ardhur keq tek mjerimin e thellë në cilin ngjarjet politike i kanë zhytur banorët. Nuk ka mbetur asgjë nga madhështia që moçme, asgjë që mund të sjellë ndërmend gjendjen e dikurshme të një vendi që ishte më i lulëzuar i tërë Shqipërisë. Kalimi nga një sundim në tjetrin ka shkatruar derje dhe rënojat e përmendoreve të lashta. Shkodranët, ashtu si gjithë shqiptarët, e njohin historinë e tyre vetëm me anë traditave gojore që kanë mbetur gjallë gjerë sot e kësaj dite pas kaq besnish me trima që i ka përpir koha. Kushtet morale dhe intelektuale të shqiptarit nuk janë as pak më të mira se gjendja e tij materiale. Ai ka ndalur në vend pa bërë asnjë hap përpara në rrugën e përparimit, pa arsim, pa pasur askënd për ta nxitur për t'i dhënë zemër, pa një qeverisje të mirë. Ai mezi ka mundur të ruajë gjithçka të lartë, të madhërishme të bukur që ja kanë lënë trashëgim të parët, guximin, nderin, besnikrinë edhe shpirtin e flijimit. Pjesa e dytë. Në një lagje të Shkodrës, që rrihte këmba shpesh e që ishte gjithë ditën plot lëvizje e gjallëri, kishin dalë qindra gra e burra të ngeshëm për të bërë se hir, diçka që u nxiste aq fort kurreshtjen, sa që nuk durohej gjersa ta shihnin. Pas disa çaste shpritje të jetshme e zhurmuese, kjo turm e vën me njëherë në lëvizje, si e shtyr nga një suste padukshme, zuri të hyrnte në një rrugicë që të nxjerrte në fushë. Në atë turm laramane të zinte syri gra muslimane, me ato ferexhet e tyre ngjyrash të ndryshme,
gra të krishtera me manto të kuqe flak, fshatare me fustane të shkurtra e malcore të veshura si disa figura që shihen në medaljet e lashta. Burra kishte më pak, por ato që gjendeshin aty ishin të armatosur gjë në dhëmbë sipas zakonit. Të gjithë këta kureshtar prisnin të arrinte bardha, nusja e re e lulit të Tamalit, e cila që kurse ish martuar, largohej për herë të parë nga malësia dhe nga shtëpia e burrit që të vente të shihte prindrit e saj në qytet. Luli bajraktarit e Malit ishte i ri, trim dhe zemërzjartë. I pëlqente e bukura, e larta dhe sidomos e reja. Me që nuk shjuej dot me bëma dhe vepra heroike, nga që ishte i pashkollë dhe i mungonin mjetet, edhe as kishte mundësi të hynte si të partë e tij në luftrat përgjakshme me fiset fqinje, ai deshi të turishte vëmendjen njerëzve me një marrë. Si kokrisur që ishte, marrë që s'kishte ndodhur kurrë më parë në traditat e familjes së tij. Ai burri malcis kërkoi dhe mori për grua një vajzë të re nga Shkodra, duke shkelur kështu me këtë proçk zakonet e burrave të fisit të tij, të cilët e çmojnë gruan për forcën e saj fizike, guximin edhe numrin e fëmijëve meshkuj që ajo i jep të shoqit. Pikërisht për këtë arsye, ata nuk i urrejnë asgjë më fort se lidhjet me vajzat e fushës, që i përbuzin si krijesa të dobta dhe të padenja për të quajtur nëna nga djemtë e malcisë. Me këtë martesë Luli ishte bërë shkak që tërë fisi i tij ta qortonte rënd. Askush nuk e kishte miratuar këtë punë. Madje e kishin ndjerë veten të fyer, edhe e kishin shfaqur hapta zëmërimin e tyre që trashëgimtari i prisëve të Malit, duke bërë krushki me njerëzit e qytetit, kishte hequr dorë nga përfitimet e një bashkimi më të përshtatshëm me vajzën e ndonjë prisi malcor. Prandaj bardhën e shkret se shihnin dot me sy, edhe e quanin si një të huaj që u kishte hyrë vjetër si në derë, pa të drejtë e pa dëshirën e tyre. Fustanet e qëndisura me arë, i ngjit dhe veshja e saj e hishme, nxitnin smirën e malsoreve, të cilat, të fyer nga luksi i shkëlqyer e i pa arritshëm i bardhës, e merrnin në përgoj e vidhnin vrerë për të, edhe nuk mund t'ja falnin e përsin që kishte mbi to, pasi ishte mësuar t'i trajtonin si shoqet barabartë gratë e prisëve të tyre. Mirë po bardhën nuk e shihnin me sy të mirë as burrat e fisit, të cilëve as ju shkonte nërmend ta fshihnin sadopak përbuzjen që kishin për të. Madje as veti shoqi nuk ja bënte nderin e nuk e përfillte. Me kokën të mbushur plot me paragjykimet dhe mendimet prapanike të fisit tij, ai kishte arritur tek e fundit ta shihte shoqen vetëm si një objekt luksi për qejfin e tij, e krijuar për të zbavitur, për t'i shërbyer dhe për t'i mbushur shtëpinë me fëmijë. E dënuar të jetonte në një mjedis të tillë, ajo fatzesë vuante e hiqte të zitë e ullirit. Me shpirt të plagosur, me buzë të plasur nga dhëmbjet e nga brengat e pareshtura, e përvëluar nga malli për njerëzit e saj, që si kishte parë një vit të tërë, e jo kish mundur më në fund të merrte lejë nga i shoqi për të shkuar në qytet në derë të prindërve. Ishte dritur nga gëzimi të kishte menduar se do të largoj, qoftë edhe vetëm për disa ditë, nga streja bashkëshortore, se do të thithte ajrin e qytetit ku kishte lindur, edhe se do të përqafonte të ëmën dhe shoqet e voglisë. Për sa kohë që do të zgjatte ky udhtim, do të pushonin dhëmbjet, fyrjet e pushtrimet, që si ishin ndarë për një vit me radhë. Nuk do t'i binte njeri më qafë, nuk do të dëgjonte më thumbat e rumuzet e atyre grave të malcisë, fjalët e rënda të trashat atyre burrave që përbuznin çdo gjë që nuk është forcë e dhunë. Do të shkonte të merrte zemër e guxim, të këndellej për të rihej në gjirin e sëmës, të forcoje të qelitej në buzëqeshjen jetëdhënëse të atyre që e donin me gjithë shpirt edhe ndjente veten të lumtur. Megjithse bardha ishte si e huaj për ta, edhe nuk ndjenin vetëm mos përfillje për të, te malasit, kur morën vesh se ajo do të shkonte të shihte prindrit e saj, nxituan të zgjidhnin 100 veta normalsort më të pashëm, të armatosur për bukuri e të stërvitur më së miri që ta përcjellnin. Ne u treguam kaq të sjellshëm e të njerëzishëm, ata nuk vepruan kështu për t'i bërë qefin asaj, e as për të nderuar, se një sjellje e tillë fisnike nuk pajtoi as pak me natyrën atyre njerëzve. Tërë kjo paradë ushtarake plot salltanet që deshen ta vinin në veprim me këtë rast, kishte për qëllim të nxjerrte në pa fuqinë e bajraktarit të Temalit, duke kënaqur e përkthjelur njëkohësisht edhe vetë sedrën e tyre. Bardha kishte hypur me një kal të bardhë, të mbuluar me një byrde të shtrenjtë, me një luks dhe një salltanet të madh oriental. 2 gra,
hipur në mushka, I shkonin prapa. Para tyre, ecin një 20 djemë të rinj, pjesa tjetër e varganit vinte pas. Gjatë rrugës këndonin e bërtisnin pareshur dhe shkrehnin armët. Kohë më kohë ndalonin që të pushonin pak e të pinin për shëndetin e bajraktarit. Sa për gruan e tij, as që bëhej fjalë. Kur arritën pranë rrugicës që mbaronte në fush, malsorët shtin me armë të gjithë përnjherësh dhe pa ndërprerje. Këtyre pushkëve ju përgjigjen disa krisma pisjollash të shkrehura nga kureshtarët, që kishin dalë për të bërë se hira dhe ato të përzier tokë me gratë, po prisnin të kalonte bardha. Vargani vazhdoi udhën e vet nëpër rrugët e qytetit, në mes të këngëve të shtënave me pushtë të malsorëve, në mes të urimeve të zhurmshme që gratë ja drejtonin nuses, edhe në mes të fjalëve e shpëtive gjithfarë të shkodranëve, vështrimet kureshtare të cilëve nguleshin në dritaret e mbushura me gra, që kishin lënë punët të shtëpisë për të marrë pjesë edhe ato me sa mundnin në këtë sehir të jashtëzakonshëm. Sa më shumë që Vargani afrohej shtëpisë atrore të bardhës, aq më tepër shtoi numri I sergjinjve kureshtar. Për banorët e Shkodrës, kjo ishte një ngjarje pothuaje pa shoqe, që s'mbaj mend të kishte ndodhur ndonjëherë tjetër më parë, sepse kur ndonjëherë një vajzë e re nga qyteti s'ishte martuar me një malsor. Asnjë grua s'kish kaluar ndonjëherë nëpër rrugë e përcjell nga një vargan kaq zhurmues, kaq madhështor e me kaq bujë. Kudo turma hapte udhë e bënte zhurmë një anë që të lindë të kalonte bardhën me shpurën e vet. Nga të gjitha anët e përgëzonin, e përshëndetnin dhe e brohoritnin. Mirë po ajo e gjorë shkonte kaluar midis gjithë asaj mizerie, me syt ulur poshtë dhe mbuluar me vel të barë si një thërore që po e çojnë për flijim, pa shikuar njëri dhe pa ju përgjegjur ndryshe urimeve dhe përgëzimeve që gratë s'pushonin së drejtuari, vetëse me një lëvizje të lehtë të kokës në formë përkuljeje plot nderim. Kur arriti para shtëpisë atrore, porta e madhe u çel 2 kanatësh, dhe që andej dolën një turm të afërmish të 2 algjenive që ishin mbledhur aty për ta pritur krahapur. Sa pa e pan u derdhen që të gjithë dhe e saj. I vllai e kapi për beli dhe e zbriti nga kali, duke klithur nga gëzimi e duke I uruar mirëseardhjen. Pa vënë mirë këmbën në tokë, ajo u gjen në krahët të Samës, edhe në atë përqafim nën e bi, I thanë njëra tjetrës më shumë gjëra nga sa do të mund t'i shkruanin në një ditë të tërë. Shpurën e bardhës e futën në oborrin e jashtëm të shtëpisë. Malsorët sipas zakonit varen pushkët në gozhdet e ngurura në murin që rrethonte oborrin, dhe u rreshtuan duke ndonjëherë në këmbë të gëzuar e të kënaqur që e kishin mbaruar udhtimin. Aty qerasen me pije freskuese dhe me kafe, pastaj u sollën poçat me raki. Para se ta zbrasnin gotën, si edhe pasi e pinin me fund, uronin e thoshin plot fjalë të mira lofdata për baraktarin e Temalit, dhe kësaj here edhe për të shoqen, sepse këto dolli dhe këto qarasje bëshin në shtëpinë e prindërve të saj. Përshëndetnin njëri tjetrin, I thoshin fjalë të përzemërta, dhe I uronin me gjithë shpirt shoqit të kishin fatin e bardhë e të lavdishëm të vdisnin nga plumi si trimat. Në fytyrat burrore të këtyre malsorëve pasqyroi gëzimi. Ai vërshonte e shpërthente në pastirmat, britmat dhe sokollimat e tyre, ndërsa rakia vazhdonte të vinte rrotull pareshtur dhe gotat të shkundeshin me fund njëra pas tjetrës. Nërsa Temalasit dëfreshin e argëtoheshin kështu, aty në oborrin e jashtëm të shtëpisë, bardha, në konakët e Sëmës, përqafoi e putej me dashurit e saj, shkëmbente fjalë të ëmbla e përkthjelje plot dëmshuri dhe çmallej me ta. Ajo po I tregonte Sëmës jetën e hidhur që kishte kaluar në Temal, vuajtjet morale që kishte hequr atje për shkak të paragjykimeve të malsorëve. Jo derdhi më në fund të arhelmin që ja kishte mbushur zemrën në gjirin e ngrohtë e shpresdhënës të Sëmës, që e përkthelte me dëmshuri dhe fërkonte pareshtur, e ngushëllonte, e jepte këshilla si të bënte e si të sillej pas këtaj. Nënën e zeze vristi ndërgjegja, e brente pendimi, se ajo e kishte shtonguar të bien të martohej me Lulin, guximi të cilit e kishte mahnitur në shumë luftime që fisi I tij kishte bërë me fiset Rjoll e Mazrek. Po tani e keqe ishte bërë dhe nuk kishte derman për të. Në Shqipëri nuk pyetet kurrë zemra e vajzave kur është fjala për martesën e tyre. Kjo punë është në dorë të prindërve, dhe ata bëjnë si duan vetë. Të ankohesh apo të kundërshtosh vullnetin prindëror
Kjo gjë do t'ishte një krim që një vajzë ndershme nuk do t'guxonte kur ta bënte. Turma e kureshtarëve që kishte ndjekur varganin e bardhës u shpërnda pak nga pak. Tani s'kishin mbetur vetëm disa të ngeshëm, të cilët po shikonin me lakmi desht që po piqeshin në hell, si dhe gjellë të tjera që po përgatitnin për darkën e malsorëve. Të ulur rreth rrotull-oborrit këtë të fundit, duke pirë rakije duke kënduar këngë lufte, po prisnin të ushtroheshin sofrat për të ngrënë darkën, e cila pothuajse ishte bërë gati. Në këto e sipër, një temalas i ri u shkëput nga shokët që të shkonte të mbyllte portën, e cila kishte mbetur e hapur. I mbështetur në njërin nga kanatet e saj, një musliman i ri shkodran, i armatosur gjermëdhëm, po vështronte me një sy përbuzës që po ndodhte në obor. Kur i tha temalasit largoi, shkodrani ja ktheu me fjalë fyese. Malsori, i prekur në sedër, e vështroi me sy të keq dhe shfryu. Mbaj gojën urtrim, se ndryshe të mësoj mendon e të bëj atë që sta pret mendja. Ca hora si ti që u bën shërptor grave ka urre, su dalin do të përpara një muslimani. Ja dha përgjigjen e riu shkëdran, dhe pa mbaruar mirë fjalën, ngriti dorën të qëllonte. Malsori, i bërë bish nga inati, nxori nga brezi një pisjoll për të ndëshkuar atë kapatajit pa cip, i cili nga ana tij veproi në atë mënyrë. U dëgjuan 2 krisma, edhe një çast më vonë ishin 2 kufoma të shtrira në një pellg gjaku, mute pragu i shtëpisë. Kur u dëgjuan shkrehjet, malsorët të rreshtuar rreth rrotull-oborrit u ngritën menjëherë, rrëmbyen armët dhe u turrën te porta, por tek panë të 2 trupat pa shpirt, e sollën atë të shokut të tyre në shtëpi, edhe shtyn tjetrin në rrugë. U thoni prindërve të këtij djaloshi në qoftë se i ka që ta marrin kufomën e tij, tha një malsor plak, duke ju drejtuar se ergjinjve që ishin ndaluar përpara shtëpisë. 2 të rinj, një musliman dhe një i krishterë që luan njëri tjetrin, që të 2 u vranë, gjak për gjak. S'ka vend për hakmarrje. Ky borxhu la sipas zakonit, natën e mirë. Pas këtyre fjalëve ai mbylli portën dhe shkoi ul në sofër me shokët. Hëngrën mirë, pinë edhe më mirë, kënduan dhe ngritën dolli, duke shkundur gotat me fund për shpirtin e djaloshit që kishte vdekur si trim. Të nesërmen, malsorët u ngritën në mëngjes herët dhe u bën gati të niseshin. Duhej të arrinin në mbrëmje në të mal që t'i jepnin llogari baraktarit të tyre për gjitha që kishte ndodhur gjatë udhëtimit. Aty për aty sajuan një vik që e mbuluan me gjethe dafine të kputura nga drurët e kopshtit. Në vik vuan trupin e shokut të tyre që t'ia çonin sëmës. E shkreta nën. Ky ishte biri i saj i fundit që ja vran. 12 ajo kishte humbur 2 vjet më parë në një luftim me armiqtë e fisit të vet. Pas u ndan me bardhën dhe përshëndeten e falëndëruan nënën e saj, temalasit morën rrugën që kishin bërë një ditë më parë. Kishin arritur në Shkodër, duke përcjellë gjithgas gruan e baraktarit të tyre, kurse tani po ktheheshin në shtëpi, duke bartur kufomën e një shoku, i cili një ditë më parë kishte qenë plot jetë shëndet dhe plot shpresa. Bardha ndenjë tek ëma. Vdekja e 2 njerëzve të vrarë mute pragu i shtëpisë së prindërve të saj i kishte bërë një përshtypje shumë të hidhur. Përveç paragjykimeve që ja arsonin arsyen, ja bënin mendjen dhall dhe nuk i linin për asnjë çast të qetë. Vdekja e malsorit të ri e tronditi pa mas dhe i kalli tmerri në shpirt. Imagjinata e saj e ndezur shihte në këtë mëndzyrë jo vetëm një shenjë të kopshme, një ugurtëzi, por edhe një varg gjëm është vërteta, që po përgatiteshin për të në të ardhmen, e që të binin mi kokë pa dërman, edhe asaj të mjere hyri frikën në palc. Ai ishte urrejtja malsorëve që pas këtaj do të bëhej më e fortë dhe më e pamëshirshme se në të kaluarën, apo mos përfillje për herë më mizore e të shoqit ajo që e bënte të dridhej. As ajo vetë nuk e dinte, mirë po zemrën e kishte të trembur, vuante pa mas, e ndjente veten shumë të mirë dënuar nga fati, edhe ja shkrepi të qarit.